Vazhdojmë tani me pregaditjen. Këtë me bëjt për shtatshme dikun për 6 deri në 8 persona. Në njën më të madhe kam shtuar 800 gram mish viçit të bluar. Fillimisht tek mishi do të shtojmë një qep më të madhe të bluar imët. Unë preferoj që ta bluaj në blender. Për 800 gram mish viçit të bluar duhet që të shtoni 5 lugë gjelle me thërmia buke ose prizlla. Dhe për ta mbledhur brumin e qofteve, duhet që të shtojmë brenda edhe një vezë të plotë. Tani vazhdojmë që të shtojmë një lugë të mesme me piper të kuq, kryp, gjysmë lugë të mesme, piper të zi sipas shijeve, si dhe pak hudër në pluhur. Vazhdojmë tani i përzijim mirë dhe ngjeshim mirë mishin për disa minuta. I gjithë sekreti i qofteve të mira qëndron te ngjeshja. Sa më shumë e ngjeshni brumin e qofteve, aq më të mira do t'ju bëhen. Unë do të vazhdoj kështu dikun për 5 minuta. Dhe kështu duket mishi pasi e kam ngjeshur mirë për 5 minuta. Nëse keni kohë, mund të lejoni që mishi të pushojë në frigorifer, ose mund që ta përgatitni mishin një natë më herët, ta mbuloni me nylon foli dhe të lejoni që të pushojë në frigorifer, sepse sa më gjatë që pushon mishi, aq më të mira bëhen qoftet. Por pasi unë jam përgut, do të vazhdoj që t'i gatuaj me njëherë. Për lëmët e duarve, gjithmonë i bëj me vaj, që të mund t'ja jap formën më mirë. Marrim pak nga mishi dhe vazhdojmë tani që ta punojmë në dorë, duke ja dhënë formën rrumbullake. Dhe për këtë recetë nuk i bëj shumë të vogla, por kështu në një matësi mesatare. Vazhdojmë tani në të njëjtën mënyrë, përgatitim të gjitha qoftet. Ju lutem lëmoni mirë pjesët anësore, që mos t'ju dëmtohet forma pasi që të pjekjen. Qoftet i kemi gati, vazhdojmë tani edhe me pregaditjen. Tani na duhet një tigan pak më i thellë, ku do të mund që t'i forgojmë dhe pastaj edhe t'i zijim, por në të njëjtin tigan qoftet. E vendosim tani tiganin në zjarr mesatarisht të lartë dhe presim derisa vaji të nxehet mirë. Vaji nxehet mirë, i shtojmë tani këtu qoftet dhe i forgojmë për 3-4 minuta në të dyja anët derisa të na marrin një ngjyrë të bukur. Mos i rrotulloni për 3-4 minuta derisa të siguroheni që janë pjekur mirë nga njëra anë. Në këtë mënyrë do t'ja ruajmë formën e mirë qofteve. Pas 3-4 minutave, pasi sigurohemi që janë skuq mirë, i rrotullojmë nga ana tjetër të gjitha. Dhe vazhdojmë i skuqim edhe në anën tjetër, njëjtë për 3-4 minuta. Dhe pasi skuqen mirë në të dy anët, tani i largojmë nga tigani. I largojmë dhe i vendisim në një pjatë. Në yndyrën që na ka mbetur, tani vazhdojmë që t'i shtojmë produktet e tjera. Vazhdojmë në tigan shtojmë 300 gram këpurdha të konzervuara. Mund përdorni edhe këpurdhat freskëta. I skuqim këpurdhat për disa minuta derisa të zbuten. Pasi këpurdhat zbuten, vazhdojmë që shtojmë brenda një lugë gjelle me miell. Dhe forgojmë tani edhe për 2-3 minuta tjera, derisa edhe mielli të fillon të skuqet. Mos e skuqni shumë mielin, mjaftojnë 2-3 minuta. Tani në tigan të shtojmë 250 ml krem pana për gatim ose hoplla. Në gotën e njëjtë ku e pata panën kam shtuar ujë, që edhe pana që kam mbetë brenda në gotë tani të hidhet të gjella. Edhe ujë do të shtojmë 250 ml.
Dhe ajo që do t'ja jep shijen unike kësaj pjate është mustarda ose senfi. Në total do të shtoj 1 lugë gjelle, pra kjo është mustard ose senf. Përzijim mirë tani, derisa gjitha produktet që i shtuam brenda na lidhen dhe na bëhen bashkë. Tani shtojmë shumë pak kryp të saltë, dhe erëza që mua më pëlqen më shumëti që ta shtoj në gjellra, sidomos në qofte, kopër i thotë. Nëse nuk keni, mund të zëvendësoni me majdanos të thotë ose me nenergjik të thotë. Shtojmë pak. Përzijmë edhe një herë të fundit. Nëse për këtë rast e shifni që ju është trashur shumë salca, ende pa e shtuar tani që të zihet, lirisht mund shtoni edhe 100 ml tjera me ujë. Dhe tani të gjitha qoftet që i përgatitëm, vazhdojmë dhe i rikthejmë tani në tigan. Është një super recetë, sidomos për iftar, sepse është edhe e lëngshme, edhe e shishme. Më sugjeroj ta provoni dhe ta gatuani. Gon që e kanë lëshuar, tani duke ndëhitur në pjatë, unë e rikthej gjithmonë në tenxhera. Dhe vazhdojmë tani në zjerje, në zjarr mesatar, diku pra afërsisht 8 deri në 10 minuta. Pasi qoftet më vetë se janë fërguar, nuk ju duhet shumë kohë që të zihen. Dhe është receta ideale për një iftar të shpejt, pasi nuk ju merr më shumë se 30 minuta e gjithë përgatitja e këtij iftari. E shpejt, e lehtë dhe aq e shijshme. Një super recetë. Mund ta shoqëroni me pilaf, me patate të skuqura ose me pire. Ajo mbetet shija dhe dëshira juaj. Do t'ju shtojmë tani sipër edhe pak nga salca. Shpresoj që do t'a provoni, do t'a gatuani edhe ju, do t'a shijoni për të shpejt, të shijshëm, bashkë me familjet e juaja. Deri në video recetat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.